720 persona përfitojnë nga ligji për amnistin, i miratuar me votat e shumicës në Komisionin e Ligjeve, ndërkohë që opozita abstenoi. Sipas drafti do të lirohen nga burgu të gjithë ata qytetarë që janë dënuar me vendim të formës së prerë me burgim deri në 2 vjet. Personat që janë dënuar me gjob apo që kanë marrë një dënim alternativ, por nga burgu do dalin edhe ata të cilët në momentin e hyrjes në fuqi të këtij ligji u kanë mbetur pa vuajtur nga dënimi deri në 2 vjet. Por ideja është që persona që kanë rrezikshmëri të lartë, që janë konfirmuar nga gjykata në vendimeve gjyqësore për rrezikshmëri të lartë, nuk do ta përfitojnë të amnistisë, sepse nuk ka asnjë kuptim që ne të nxisim rrezikshmërinë shoqërore në raport me përfitimin e drejtave të njeriu. Nga amnistia nuk përfitojnë ata që kanë kryer vepra kundër njerëzimit, krime kundër jetës të kryera me dashje, vepra me qëllime terroriste apo edhe ato që prekin zgjedhjet e lira. Por ajo që ra në sy në këtë ligj është se tradita e amnistive ka ndryshuar. Është e zakonshme që amnistia të parashikonte faljen e veprës, duke përfshirë edhe ata persona që ishin në ndjekje penale. Ndërsa këtë herë qeveria dhe deputetët e shumicës janë kufizuar vetëm tek vendimet e formës së prerë.